është interesante se në të gjithë thallojt e bojëris pejgamberi sosem ishte shembull tyr. Në qoftë se marrim për shembull bujarin me kohën. Kush e ndon të kohën më njerët më shumë se Muhammedi sosem? A din se ka ajete kuranore ku Allahu xhalla xhelalu çorton disa njerëz, të cilët nga dëshira e madhe për të qëndruar me pejgamberin sosem te kanë kufirin. Dhe tha se i dërguari turprohet të thotë se është i zënë. Por Allahu nuk turpon nga vërteta, posa ta përfundoni ushqimin, shpërndano. Mos e ngushtoni pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Andaj ai do thotë e ndonte edhe atë sekondë në fund të kohës që kishte me njerëzit. Dhe dera e tij ishte hapur çdo kohë tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Madje Muhamedi sallallahu alajhi wasallam edhe në situata ndoshta kur ishte kohë pushimi. Edhe në këtë situatë, në qovë se dikush kishte nevoj për të ndonë të kohën me te. Dhe gjithashtu, nuk dua ta cekin një shembull këtë, nga se do të ishte me të vërtit një zhvlerësim i pjesë mbi të shembullve. O dua të thëmë që e tëri jetë ati ishte bujarin kohë. Mere që nga kohë kur i erdi pejgamber loku. Mos të asë për para, në moshën 20 vjeqare. Deri në moshën 63 vjeqare. 23 vjet të plota. Shikoja ku e ka lejkuar pejgamberin sasëm. Ku e ka lejkuar? E tër koha e tij ishte në shërbim të njerëzve. E tër koha e tij. Madje edhe çastet e privatisë së tij, kur ishte me gruan e tij, apo një kohë të ndarë me familjen e tij, edhe atëherë mësonte diçka njerëzit dhe ndonte kohën e për ata që nuk ishin prezant, që pasi që të zbarthe dita, të di njerëzit se çfarë duhet të bëjnë. Edhe kjo është e kohë që ndonte për ta Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Madje edhe në lutjet kur i drejtohet Allahut ato gjë, në kohën e faljes, edhe në këtë kohë lutej për njerëzit, për udhëzimin e tyre, lutej për mëshirën e Allahut ato gjë. Andaj edhe në këtë aspekt ndonte kohën e privatësisë me Allahun, kishte vënë këtu edhe për të tjerët. Gjithashtu kur bie fjala për shkak për bujarin me dije, sa duhet thui këtu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dinte që sikurse kemi rënë tek mundësia të vinte një voglush e vogël kishte problem, ta merrte përdore të shëtesën nëpër Medinë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Atë në mes ndonjë tubimi të rëndësishëm. Normal, edhe ai nuk e zonë t'ia mësonte pejgamberin sallallahu alajhi wasallam këtë gjë. Madje aq ishte bujor në dije, saqë nuk përtonte që për një çertë disa të shpjegonte. Madje praktikisht, madje përdorte metoda të vizatimit. Për shembull, e kemi ditën e Vllajit Mesudit. Kur sheroi për rrugën e drejtë edhe rrugët e shejtanit, ku vizatoi rrugën e drejtë, anë rrugëzat e tjera, tha kjo kështu, aq ishte do të thotë i angazhuar dhe aq ishte do të thotë i interesuar që njerëzve tu arrin informata si duhet, saqë në këtë tim nuk do të thotë kursante as mundin më minimal për ta bërë këtë. Dhe kjo është bujari. Kur dikush më të vërtet nuk përton që në çfarë dole mënyre me ta shpjeguani gjë, ata që kërë bëjari. Dikush të qërë në spjegova, unë e kryva temën e kuptuve se kuptuve që kërë bëjari. Kjo është thjesht me bëjari, ma shumë e mangët, shumë e mangët, mund të edhe kopraci, mund të edhe kopraci në dije. Dhe me plëcuar ndështë edhe me arogancë. Pa tjetë, mund të shëshuat edhe me këtë. Por pejgamberi sa ose lëm, do të tëtë njerës e pëtë një përgjënat ndëshme, ma dje edhe shpeshët të përsitura, u amësën të këtë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Ma dje, shpallja nuk është e lehtë për të pranuar. Shpallja si burim i dijes. Shpallja si burim i mësimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që i është përdorur njerëzve. Nuk është e lehtë. Aisha radhiyallahu anha thotë se i dërguari sallallahu alaihi wasallam do thotë nuk e pritonte lehtë shpallin. Si ishte e rënd vështirë ta kur ti vënte shpallja, nuk ishte në gjendje të zakonshme. Saqë thotë në ditët e dimrit djersitej nga bora rënd. Pse merrte këtë shpallje? Po të më sfurë të tjerëve. A dhe shika, edhe kjo është një furë me të vërtet e mahnice e bujaris. Dhe asë një herë, për shambull, ku njerëzit kërkon një sharime, nuk heziton dhe që ti mësën të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Andaj, për shambull, si kurse e kam përmendur disë herë, rasë në ati Muawi ibn Hakem e Sulemi, i cili kështë e tërshitur namaz, dhe pastaj kështë e full namaz, duke ju kishte tërshitur njëri afër tij. Dhe kjo kishte kthyer si duhet kthyer në rast jashtë namazit, por jo brenda namazit, se namazi nuk flitet.
nuk bën që namaz njëri të flet me të tjerat, është ndaluar. Por ja që ky foli nga padia. Dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam e afroi pas namazit, i aspigoi emsai. Pas e ky njëri tha, e a bën me të pyta leo, po, tha pyt, e vazhdoj duke pyt, duke shëruar, do thot, kohë të tërë, ndante me te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, e nuk e hoqi qafe, të thot, të ja se këndë gjuhë mësimina, shkom sepi, atje filon e kështë më ratë, por ishte në gjendë me të vërtej që njerëzve të ndante kohën, mundin, mësimin e kështë më ratë, e mos të flasin për aspekti material, ku Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, me të vërtej shambull në këdretim,